Në tre dekadat e fundit Tirana është kthyer në kryefjalën e zhvillimit ekonomik të vendit. Por si në çdo metropol tjetër, kryeqyteti po kalon pasojat e këtij transformimi, me ndërtime të shumta, një popullsi që rritet çdo vit, por edhe me plot sfida për të jetuar shëndetshëm dhe pa stres. Dy fenomenet e fundit që goditën vendin, fillimisht tërmeti dhe tashmë pandemia, kanë ndikuar në sjelljen konsumatore, si dhe qasjen që ata kanë ndaj të jetuarit në mënyrë të sigurt, në harmoni me natyrën, por edhe larg zhurmave dhe stresit të përditshëm që ofron jeta urbane. Agjentët e tregut imobiliar në vend thonë se ka një kërkesë të shtuar për të zgjedhur periferinë e kryeqytetit. Liqeni Farkës është një nga zonat më të preferuara. Duke qenë se pjesa e qendrës Tiranës dhe Tirana në përgjithësi është mbi ngarkuar nga kërkesa, tani kohët fundit kemi kaluar tek kërkesat në zonën periferike. Kohët e fundit kemi të bëjmë ndërtime të reja, rezidenca të reja që janë në zhvillim në ndërtim. Specifikisht mund të them zonën e liçenit Farkës që kërkesat janë goxha të larta duke pasur parasysh pjesën e gjelbërimit, privatësisë, komoditetit që të ofron zona, edhe faciliteteve që janë në zhvillim. Fokusi i ndërtimeve në këtë zonë janë rezidencat. Një e tillë është edhe Quiet Lake, ku shërbimet janë përqendruara në një ambient të vetëm, duke ju përshtatur kërkesave të klientëve. Si pasojë e qëndrimit në shtëpi për një kohë gjatë për pasojë të koronavirusit dhe tërmetit, njerëzit kanë reflektuar dhe janë përqendruar tek vilat dykaçe ose jo ndërtimet e larta. Këto vila që po shikoni i përkasin Gjirit të Lalzit, një ndër zonat më të bukura bregdetare të vendit. Në këtë kohë pandemie, tokfjalshi që kemi dëgjuar më shumë është distancimi social. Ky koncept konkretizohet më së miri në ndërtimet komode dhe moderne që ofron resorti San Pietro, zona më e kërkuar për shkaket e të afërsisë me Tiranën. Duke parë kërkesat për të zhvendosur në zonat bregdetare, sidomos mbas kohës së pandemisë, trendi është rritur, kërkohen shumë vilat, kërkohen apartamente dhe ndërkohë është rritur shumë edhe kapaciteti blerës për zonat bregdetare dhe sidomos zonat që janë afër me Tiranën, siç është Gjiri i Lalzit, Durrësi. Pozicionimi gjeografik i Gjirit të Lalzit, fare pranë Tiranës, Durrësit dhe aeroportit të Rinasit, po e kthen këtë zonë në një destinacion shumë të kërkuar nga qytetarët, të cilët tashmë po e zgjedhin atë për të patur edhe shtëpinë e parë për banim. Situatave të krijuara nga tërmeti dhe pandemia, ne konstatuam se muajt e fundit është rritur kërkesa për të jetuar në ndërtesa të ulta, të sigurta, vila, resorte, ku ofrohet komoditet, qetësi, shijohet gjelbërimi, deti, natyra. Mund të themi pa frikë se bregdeti dhe sidomos Gjiri i Lalzit po kthehet në destinacion, jo vetëm për 3 muajt e verës, po për gjithë vitin. Blerja e një pasurie të patundshme në periferi apo bregdet do të vijojë të mbetet investimi më i sigurt për të gjithë ata që duan të jetojnë në harmoninë e natyrës.